Kur isha I vogël, gjyshi më bleu një piano dhe aty fillova të ekzekutoja, domthon. Aty fillova hapa të para të muzikës. E kështu fillova edhe të këndoja. Dhe mora shumë dorë tërkitje nga ai këndim dhe nga ai moment nuk kam ndarë domthon, nuk jam ndarë nga muzika. Sot domthon kam zgjedhur një këngë shumë emocionuese. Pse është moment shumë I vështirë, por besoj që të përcjell emocionin tek kryeja dhe ata të japin një përgjigje pozitive. Po vjen Iliriani tani, le ta shikojmë se ç'bluan në mendje Iliriani. Çfarë mendon? Shpresoj të vaj kjo mirë sepse kam shumë emocione dhe shpresoj të marr ndonjë përgjigje pozitive nga juria. Do të pëlqej Tuna dhe Mariza, si thua, do ta pëlqej stilin tënd? A shpresoj, nuk e di. Me çfarë këngë do t'i çuditësh? Me The Hubastang The Reason. Ti vjen nga qyteti? Gjakova. Gjakova, shumë fat për Gjakovën. Kemi dy konkurrent nga Gjakova te Vila, ta ndarve turist, shpresojmë që ti jesh nga finalistët, ta urojmë. Faleminderit shumë. Por sa Ilirian. Përshëndetje. Përshëndetje. Je gati? Po. Sukses. Many things I wish I didn't do, but I continue learning. I never meant to do those things to you, and so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason for me to change who I used to be, a reason to start over new, and the reason is you. I'm sorry that I hurt you. It's something I must live with every day, and all the pain I put you through, now I gotta take it all away and be the one who catches all your tears. That's why I need you to know I found a reason for me to change who I used to be, a reason to start over new, and the reason is you, and the reason is you. Si kisha unë kështu e gjithë, e prisjanë momentin e falsetos që... Po, edhe, se normalisht kënga është goxha rock, dhe kjo e sallën në një mënyrë më soft, më smooth, që ishte më përqenjër të kënga. Po vjen Iliriani, ta shohim si ka shkuar për të. Merr frymëthellë dhe shplodhu se e mbarove këtë sfidë, më duket. Po, po mbarova. Mendoj se nëse do kaloj do të hidhem në det atje. Po mirë ti që hidhesh tani me këto temperatura, se është tamam koha për t'u larë, po ata që janë hedhur mes të dimrit vitin e kaluar, mund ta bësh tani në fakt. Shko hidhu në det edhe kënaqu se duhet kënaqesh, ke kënduar shumë mirë. Faleminderit shumë. Ja. Forca Gjakova.